shkruan flamur vezaj. Gjykata e posaçme apo thënë ndryshe toga de zeza pran spakut, dhanë dje dy vendime dënimi për dy ish zyrtarë të lartë në vend, deklaruan fajtor dhe u dënuan ish-kryetari i bashkisë Has Adem Lala nga sigla e PS-s dhe ish-kryetari i bashkisë Gjirokastër Zamir Arami në siglën e LSI-s, por në koalicion me PS-n, që të dy kishin shpërdoruar detyrën me vedije, duke i sjell dëm shtetit dhe individëve. E në përfundim të hetimit, gjykata i gjeti fajtor duke i dënuar fillimisht me nga 12 muaj burg, minimumin e ligjit, dhe më pas ia lehtësoi pozitat, duke ia pezulluar burgun për t'i lënë në shërbimin e provës dhe të kryen punë publike. Unë mendoj se të dy këto vendime janë qesharake, pasi është dhënë minimumi i mundshëm, duke i favorizuar të dy ish-kryetarët, pasi përveç se duhet dhënë një vendim më i ashpër, atyre nuk duhet ia pezullonin dënimin me burg sepse kanë abuzuar me detyrën. Pra të dy këta kanë bërë shkelje me vedije, duke treguar mospërfillje përballë ligjit. Tipikun e atyre abuzuesve me pushteti që kanë 30 vite që trajtojnë zyrën si pronë private dhe mund të bëjnë çfarë të duan, jo vetëm kaq, por ata duhet të dënoheshin me burgje të qëndronin disa vite në qeli, për t'i dhënë edhe një mesazh atyre dhe të tjerëve që kanë abuzuar e vazhdojnë të shkelin ligjin, që nëse abuzon me detyrën dhe shkel ligjin, duhet të rrish në burgje, jo në shtëpi e nëpër kafe të lagjeve, apo edhe duke bërë fushat për partinë që të vendosin në drejtim të atyre bashkive. Veç këtyre, ky vendim fatkeqësisht mua më përforcon dyshimet se edhe me reformën e re në drejtësi, ish dhe zyrtarët e lartë të administratës nuk po ndëshkohen, por vazhdojnë të favorizohen në emër të procedurës dhe ligjit. Sa për dieni, ligji thotë që nëse gjendesh fajtor për akuzën e shpërdorimit të detyrës, dënohesh me burg deri në 7 vite, do të thënë maksimumi kësaj vepre është 7 vite burg, ndërsa gjykata e re për dy ish zyrtarët dha një dënim qesharak me 12 muaj burg e më pas ia pezulloi atë, duke i favorizuar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.